Ky emision mbështetet nga Birrapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Perutnina Ptuj. Cila është qeveria Haradinaj dhe si vlerësohen ditët e para të koalicionit të madh qeveritar të mbledhur për këtë qeveri, cila do të jetë opozita e re dhe cila është roli në këtë opozitë lëvizjes vetëvendosje. Në anën tjetër, cilat janë temat të cilat duhet trajtohen në muajt në vazhdim ose edhe në vitet vazhdim dhe çka mund të pritet nga fushata zgjedhore. Për këto dhe çështje tjera sonte deputeti i lëvizjes vetëvendosje themeluesi i saj, zoti Albin Kurti. Mirë se erdhët, Rubikon. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Mes është intervista e parë nga formimi i qeverisë Haradinaj, nga votimi në kuvend, si po e vlerësoni këtë 10 ditëshin e parë? Për bindjen time, kjo është qeveria më e dobët në Kosovën e pas luftës, e cila përballë ka opozitën më të fuqishme në Kosovën e pas luftës. Dobësia e kësaj qeverie vije nga pazaret e panumërta, pa kurfar principi që e sollën votimin e saj në Kuvendin e Republikës me minimumin e 61 deputetëve, i cili tashmë ka rënë në 60, ndoshta në 59, ndoshta edhe në 58 për shumë tema kur do të bëhet deputet Najt Hasani e kështu me radhë. Pra kemi një qeveri shumë të dobët, e cila sërish për bindjen time nuk është aty për të qeverisur, për shkak se kryeministri Haradinaj nuk ka pasur synim asnjëherë të qeverisë. Ai ka pasur synim të bëhet kryeministër. Kryeministri u bë dhe tash disi bacu kry. Pra unë nuk e shoh këtë qeveri si qeveri për të qeverisur. Ata e kanë realizuar qëllimin e tyre dhe tash krejt çfarë bëjnë është që ta evitojnë Kuvendin e Republikës. Unë tashmë i shoh shenjat e qarta të kësaj qeverie, e cila dëshiron që Republikën Parlamentare të Kosovës ta bëjë një farë republike kryeministrore dhe presidenciale, me që rast vetëm në zori madh do t'i sjell në Parlamentin e Kosovës, për shkak se edhe i kanë numrat e pakt, po që besa edhe në debat me neve dihet rezultati. Cilat janë shenjat e para që po thoni se po i shihni se këta po evitojnë Kuvendin? Këta u gëzuan shumë që do të mund t'ja dalin disi pa debat në Kuvendin e Republikës. Kur e thirrëm seancën e jashtëzakonshme, kryeministri Haradinaj ishte në ndërtesë të kuvendit, nuk dënjej fare që të vi, edhe këtë javë nuk kemi fare seancë, javën e kaluar nuk kishim seancë, nuk di do të ketë seancë javën e ardhshme. Unë besoj që ata janë të interesuar që të vinë në kuvend fare, për shkak se po them edhe një herë, nuk e kuptojnë Republikën Parlamentare dhe nuk ju levërdis kuvendi për shkak të debateve të cilat do t'i humbin aty dhe për shkak të numrave që nuk i kanë ndonse u bën qeveri. Dhe ju këto po i thoni duke pas parasysh se në këtë qeveri faktikisht janë edhe 3 nga partnerët një farë lloj koalicioneve që keni pas me ta, pra është vetë zoti Haradinaj me AK-n, nisma e zotit Limaj, si dhe një bashkëpunim që e kishit me AK-n e Bezhet Pacollit dhe PDK-ja me cilin keni thënë ju kur s'do bëni, është mbetet më e vogël krahasuar me këta kur janë bashkë. Nuk ndryshon kjo asgjë? Unë besoj që këta nuk janë bashkuar PDK si parti, këta më parë janë bashkuar në kapjen e shtetit, për shkak se Partia Demokratike e Kosovës e ka humbur partinë e ka kapur shtetin. PDK-ja nuk ka më parti, ajo është parti në masën që është shtet, që do të thotë se s'është parti, dhe këta janë bashkuar në këtë kapje të shtetit. Fuqia e PDK-s nuk vjen nga organizata e saj, nuk vjen nga rrjeti i saj, nuk vjen nga strukturat e saj, nuk vjen nga diskursi i saj, vjen nga mekanizmat shtetëror, institucionet, agjensitë, entet regulative, policia, gjyqësia, të cilët ata i kanë në dorë. Edhe pse kjo është mandati i dytë që PDK-ja nuk udhëheq me qeverinë. Po, e vërtetë është, por se substancën e shtetit ata e kanë në dorë. Pra PDK-ja nuk është pushtet, PDK-ja është shtet, por nuk është parti më, prandaj edhe po i humbin zgjedhjet.
Se megjithatë, në zgjedhje nuk mund garash thjesht si shtet. Këto e kanë bërë herën e fundit në vitin 2010, kur patëm një vjedhje industriale të votave, mirë po që prej atëherë nuk kanë mundur ta përsërisin sërish. Dhe kjo është arsyeja pse ata sot janë shtet pa parti, ndërkohë që nuk dëshirojnë të vinë në Kuvendin e Republikës, sepse ai është i vetmi forum të cilin para kamerave televizive, për shkak të votave qytetarëve, s'kanë se si e kapin dot. Ata dëshirojnë të jenë të strukur në përzyrat e tyre, dhe unë kam bindjen time që fatkeqësisht AK e Nisma, po edhe AKR-ja, nuk ju kanë bashkuar PDK-s, ju kanë bashkuar kësaj kapje të shtetit, që nuk do të zgjas shumë, me qenë se fitoren e vetëvendosjes në zgjedhjet e 11 qershorit, ata e kanë përjetuar si një ankth nga më të papërballueshmit, dhe tash duan të avonojnë qeverisjen tonë, por po e rrisin fitoren tonë të ashme. Është sikur një lloj digje e dobët para lumit të madh, që mbasi janë dalë rrjedhën për ca kohë, por gjithsesi e rrit sasinë para rënies së saj. Dhe fare nuk ndryshon fakti që Haradinaj është kryeministri i kësaj qeverie. Kujtojmë se ju e kishit edhe kandidat për kryeministër zotin Haradinaj në kohën e Vlanit. Unë preferoj që ta mbaj çështje dytësore, ndoshta tretësore, karakterin e njerëzit, preferencat personale, dhe më shumë ta vlerësoj atë në bazë të pozitës në strukturë ku është. Nuk mund të jetë i njëjti ai Haradinaj i cili ishte bashkë në rezistencën tonë parlamentare në rrugë kundër zajednicës së servisit demarkacionit në Malin e Zi, sikur ai i cili voton tash Kadri Veselin e vendoset në atë qeveri me 10 deputet gjithsej, edhe bashkë me Thaqin e me Veselin e me Gashin e shkojnë e rrethojnë aty në një kafeteri të Prishtinës vajzën të Utarugova. Kjo është tjetër gjë krejt tash. Është një Haradinaj tjetër nga ai që kishte qenë? Padyshim. Është krejtësisht tjetër. Edhe cili do prej neve të vetëvendosjes, po të ndodheshim në atë situatë, nuk mund të flasësh për atë njeri më njësoj. Dhe që i bie ju fare s'keni besim që zoti Haradinaj do të ndryshoj diçka, ai ka premtuar edhe shkapjen e shtetit, me shpërkapjen e shtetit flisni bashkërisht. Jo, nuk ka mundësi që të bëj kurfar shkapje të shtetit aty. Ai është bashkuar në kapje të shtetit. Në rastin më të mirë, ai mund të ketë dëshira personale, por unë po them edhe një herë, ai aty nuk është për të qeverisur. Në këtë kuptim është edhe më keq se LDK-ja dikur, sepse ai është aty për të bërë kryeminist. Në një farë mënyre, gjithë karrierën politike, gjithë vullnetin e tij e ka ndërtuar drejt bërjes së tij kryeministër, e jo rreth asaj se çfarë do të bëj si kryeministër. Prandaj edhe ai programi, parimet programore që ishin pikat programore, ato ishin të llahtarshme që na i sollën në kuvend. Tash ta shohim këtë programin, në vend se ky program i qeverisës të na vijë së pari, e pastaj ne ta votojmë qeverinë, njëherë na i sollën emrat e njerëzve. Edhe tash kanë përmbledhur ca tekst të cilën shpresojmë ta diskutojmë në javën e ardhshme. Kabineti qeveritar ka një numër më të madh. Do të ketë punë derisa të mësojmë emrat, derisa të mësojmë profesionet, mendoj që edhe ato do të kenë punë derisa të mësojnë punët që i kanë marrë, por sido që të jetë e pash edhe urimin e kancelarës gjermane Merkel, e cila theksoi 4 gjëra, ku e para ishte zhvillimi ekonomik, edhe e dyta ishte sundimi i ligjit. Nuk mendoj që as për të parën as për dytën do të mund bëjnë gjë. Prandaj nuk është rastësisht me mbase që e kanë riaktualizuar demarkacionin. Nuk ka nevojë këtë epizod, ishte vendimi i parë, shkarkimi i komisionit dhe caktimi i një tjetri, pra pikërisht bullisit në krye. Tash zotëri Haradinaj duhet të deklarohet se çka do të bëjmë atë peticionin që kemi bërë bashkë. Ai është tekst shumë interesant, shumë i vlefshëm, me 205.000 nënshkrime. E mbanin mendat pamjen kur edhe me forcë e futi brenda peticionin në Kuvendin e Republikës, sepse dëshironin që të na pengonin. Ai duhet të deklarohet për atë peticion tash. Dhe sa i përket këtij komisionit, unë sërish mbetet për të parë çfarë mandati, çfarë përbërje, çfarë kompetencash do të ketë, por për mua është shumë e dyshimt fakti që
janë të interesuar ta bëjmë prioritet demarkacione. Pse jo zhvillimin ekonomik dhe sundimin e ligjit? Pse duan të vrapojnë të ai demarkacioni, ta bëjmë prioritet, kur qortazi edhe kancelarja gjermane e vëri zhvillimin ekonomik dhe sundimin e ligjit më herët. Kishte përmendur edhe gjatë fushatës që brenda 90 ditësh do të zgjidhet, siç është mes flisnin për temat e mëdha dhe diçka që ka mbetur pa u zgjidhur, pa u trajtuar si duhet në Severinë e kaluar. Unë nuk besoj që ka të bëj me përmbushjen e premtimeve, sepse nuk mendoj që do t'i përmbushin premtimet. As për demarkacionin, as për vizat. Premtimet kanë qenë funksion të uljes në atë karrige, jo të punëve që do të bëhen kur të ngritesh nga ajo karrige. Dhe në këtë kuptim, unë besoj që këta preferojnë më shumë të merren me demarkacion se me zhvillim ekonomik e sundim të ligjit, sepse as nuk duan, as nuk dinë. Ditët e para, po thuhet se ka një dinamik të shtuar, e shohim edhe me kamera televizive, edhe ditën edhe natën, duke u trajtuar pra çështje nga thëngjilli, shëndetësia. Po, ato duken më shumë si vizita studimore, ku duhet të mësosh diçka, na i tregon qëndrimet politike, strategjitë, oraret. Unë nuk i kam parë ende këto, dhe unë besoj që ata nuk i kanë të mundshme ta bëjnë këtë, sepse pa një plan zhvillimor nacional të Kosovës nuk arrihet dot përparimi në Kosovë. Dhe këtë nuk e kemi parë, me kabinetin qeverisës, i cili është një lloj Frankensteini i arnuar nga të gjitha anët, kjo do të jetë edhe më e vështirë. Çka ndodhi me zotin Pacolli? Ju më thatë edhe në këtë studio që keni besim të madh te ai, se ju ka thënë fjalë, se ka ndryshuar, thatë edhe atëherë për të. Unë nuk kam aftësi që t'i lexoj mendimet e tij. Keni takuar ndoshta jeni politikanin që më së tepër jeni takuar me të kohëve të fundit. Po, unë nuk kam aftësi që ti parashoh mendimet e tij, por i kam dëgjuar me vëmendje fjalët e tij. Kam qenë optimist se do të mbetet në, le të themi, taborrin bashk me vetëvendosjen dhe LEA-n. Më herët kemi menduar që mbasi do të na bashkohet edhe neve në koalicion parazgjedhor, nuk e bëre një gjë të tillë. Shikoni, ne nuk kemi pasur pritje të mëdha. Po natyrisht që edhe pa optimizëm nuk ishim për shkak të këtyre takimeve, sido që të jetë... Ju ka thënë edhe personalisht se nuk do të bëj asnjëherë koalicion? Takimet tona kanë filluar dhe kanë përfunduar me këtë fjali. Dhe kjo ka qenë fjalia siguruese pas çdo fjalie që thuaj. Po, tash, ç'a të bëjmë? Atëse kam përshtypjen që më shumë janë te figura e gjyhetarit sesa te figura e bujkut. E keni parasysh, gjyhetari është një autor francez, gjyhetari është centrifugal. Edhe dëshiro pren aty shpejt e shpejt. Mbase mund thuhet që kjo ekonomia financiare është e tillë, bursa, ku nuk dihet në mbrëmje si do të jetë mëngjesi. Ndërkaq figura e bujkut është centripetale. Është ai i cili punon tokën si vjet dhe korr në vitin e ardhshëm. Kjo është më shumë ekonomia industriale. Ekonomia financiare e ka motiv përfitimin. Ekonomia industriale e ka zgjerimin. Na si vetëvendosje, me orientimin tonë social-demokrat jemi më shumë bujq. Këta janë më shumë gjyhetarë. Dhe më duket që bujku me gjyhetare nuk merren vesh bashkëkollaj. Po në figurat e tij zoti Pacolli edhe në këtë studio tha se ai te ju ka vrejtur as gjyhetarin as bujkun, mes ju s'doni të bëshit bashkë asesi me LDK-n dhe me AKR-n që të bënit numrat që do të mund të krijonit institucionet. Pra ai ju ka lënë ju edhe LDK-n fajtor për këtë. Po, unë kam të qartë se ai vazhdimisht është kujdesur që të na lë fajtor edhe neve dhe LDK-n. Mirë po nga pikpamja e tij, aja ka shumë të qartë se vetëvendosja nuk ka faj në këtë aspekt. Prej 11 qershorit deri më sot, me kryetarin e LDK-s, unë, si nominuari për kryeministri i vetëvendosjes, Visari Meri, si kryetari i lëvizjes vetëvendosje, kemi pasur vetëm një takim me zotrin Mustafën me 6 korrik. Pra, në njërën anë, ne e dinim apetitin e madh për pushtet që kishte Pacolli, mirë po në anën tjetër, me të vërtetë edhe ai ishte në një situatë jo të lehtë, sepse përballej me pasivitetin e krerëve të LDK-s. Brenda LDK-s ka pasur shumë deputet, e zyrtar të lartë, e sidomos antarësi të interesuar për një koalicion të tillë. Jam i bindur, po të organizohet një referendum
një votim, një antar, një vot, brenda LDK-s, me shumicë dërmuese do të fitonte koalicioni me Lëvizjen Vetëvendosje. Mirë po, nuk është vënë dyshim, se ata mirë po krerët e LDK-s e penguajnë një gjë të tillë dhe Pacolli në një anë ambicjet e tij, në anën tjetër pasiviteti i LDK-s, edhe ishte e qartë se nuk do të mund të qëndroj shumë gjatë aty. Sidoqoftë, ne kemi punuar me besim e me përkushtim, në mënyrë që pa kursim e pa rezervë ta shfrytëzojmë çdo mundësi që ta kemi ne 61-shin tonë. Fatkeqësisht, pas humbjes së shansit të Vlanit, u humbe edhe një shans tjetër, por nuk besoj që do të na duhet të presim sikurse herën e kaluar, kësaj herë shumë më shkurt. Edhe pse zoti Mustafa tha se kishte caktuar edhe një dinamik pune, ishte bërë një takim edhe me Lëvizjen Vetëvendosje, edhe me zonjën Kusari, se takohen të hënën për të koordinuar programin dhe gjitha, dhe zoti Pacolli kishte udhëtuar sipas zotit Mustafa në Zvicër, nuk ishte lajmëruar më dhe nuk ishte ndodhur asnjë takim. Nuk është korrekte kjo, për shkak se me 6 korrik kishim takimin e parë dhe të fundit, komunikimin e fundit që kisha me Mustafën ishte me 17 korrik. Me datën 31 korrik, i kam shkruar sërish, e kam kontaktuar sepse u morëm vesh që të takohemi në fillim të gushtit, fare nuk u përgjigj, dhe për herë të parë më përgjigjet me 24 gusht pas seancës së kuvendit, të cilën e caktoi pani, po ja që edhe nuk i kishin numrat. E kishin njeriun që se kishin numrat, në ndërkohë që aty ka pasur njerëz të tjerë që unë mendoj brenda PDK-s do të mund ta kishim një kryetar kuvendi me 61 vota shqiptare. Unë jam i bindur që brenda panit ka pasur deputet, nuk duhet flas tash me emra, por ka pasur deputet që do t'i merrte 61 vota shqiptare për të zgjedhur kryetar. Pra ta thonin s'mundet opozitat na caktojnë ne se këtë do ta bëjmë ne kandidat. Po mirë, po atë le ta bëjnë në Serbinë. Do thonë e zgjedhën pra midis opozitës ose Serbisë e zgjedhën Serbinë. Po kanë mundur të merren vesh me neve për këtë çështje. Problemi me zotrin Mustafën është se pas atij takimit të 6 korrikut ne ishim shumë optimist, sepse një farë mënyre u morën vesh që do të merrem me vesh. Dhe thamë t'i caktojmë ekipet tona për të diskutuar programin qeverisës, e cili fillon me një lloj platforme qeverisë disa faqe, fillimisht, dhe ne i kishim marrëveshje që i kishim bërë me AKR-n para zgjedhjeve. Dhe nëse jemi marrur vesh me një parti liberale, e cila e ka si motër FDP në Gjermani, atëhere edhe më kollaj do të mund të merreshim vesh, ne si SPD-ja, me një parti e djathtë konservatore si puna e CDU-s, e cila është parti si motër e LDK-s. Por nuk e di çka ndryshoi pastaj. Filluan të përmenden dosjet, filluan të akuzohemi, filluan sharje të fytyrë. Nga dy anët, edhe ju akuzuat kuvend sa s'po dëshiron, po i pëlqen kjo pozita e kryeministrit. Ajo është me 24 gusht. Jam duke folur për muajin korrik. Pra pas 6 korrikut. Ajo nuk i kontriboi një situatë. Po unë aty e pash që s'po ndodh. Unë e pash pamundsinë. Domethënë kur njeriu me javë të tëra nuk të përgjigjet, pra ne mund të merreshim vesh me... Kishin shtruar prioritetet, se zoti Mustafa tha se ju e keni votuar për shkak se s'po zgjidhen çështjet e mëdha, s'po ecet tutje dhe ata kanë kërkuar që të flitet edhe si do t'ja bëhet me demarkacionin, si me liberalizimin e vizave. Tema ndaluara. Për vetëvendosjen tema ndaluara nuk ka pasur. Mirë po, Lëvizja Vetëvendosje konsideron që ne duhet të orientohemi te shteti së drejtës, shteti zhvillimor, shteti social, te problemet e mëdha të qytetarëve, nuk jemi për t'i abstrahuar synimet e Serbisë, problemet me demarkacionin, gjykatën speciale e kështu me radhë. Mirë po, nuk mendojmë që do të mund të ecim me shtet ndërtim e demokratizim e me progres, nëse vazhdimisht kemi këto tema gjeopolitike, se kjo i bie sikur ta vësh qerrën para kalit. Pra, ne duhet të ecim me temat socioekonomike edhe të sundimit ligjit të drejtësisë paraprakisht. Por po them edhe një herë, nuk di çka ka ndodhur në muajin korrik, kur Mustafa ndërpret komunikimin me neve, edhe fare nuk përgjigjet, përkundrazi fillon fyrje të sharjet. Fillon të flet për ato 7 dosje në prokurori. Pra i po thot që asnjëherë, as ju si keni sqaruar, nuk është ngritur asnjë akt akuz dhe ai ndjen veten se
është ofenduar pa drejt. Ashtu është ardiatik, pa. Mund të më spjegoni mua, pse nuk mi përmendi me 6 korrekt në takim këtu. Na u takuam. Pse nuk tha për ato 7 dosje? Pse nuk tha cili është qëndrimi juaj për ato dosje? Ai ishte takim shumë i përzemërt. Bile unë kam përshtypjen. Mirë, ndoshta ata kanë synuar që të bëhen bashkë dhe mos t'i nxjerrin. Ama çka ndryshoi pas 6 korrikut? Diçka ka ndodhur. Unë nuk e di çka ka ndodhur. Po diçka ka ndodhur. Nuk është i mundshëm ai takim, aq i përzemërt. Një farë lloj dakordime që do të merremi vesh. Kemi fol për ekipe, për platformë qeverise. Keni folur për kush do të jetë kryeministër? Jo, më për atë nuk e kemi thënë si çështje të parë. Kemi thënë vije më vonë, sepse LDK-ja ishte shumë interesuar të fliste për program. Edhe ne ishim të interesuar të flisnim për program. Bile edhe kur kemi qenë në Bruksel edhe në Berlin, në të dy vendet na kanë pyetur, a besoni që mund të keni dakordime programore me Lidhjen Demokratike të Kosovës? Ne kemi thënë kështu. Kjo ka qenë pyetja kryesore. Ne kemi thënë kështu. Kur merren vesh CDU-ja me SPD-n në Gjermani, merret vesh edhe vetvendosja me LDK-n në Kosovë. Nëse dallimi ndoshta është që ne jemi pak si CDU-ja këtu, si jemi më të majtash, 32 me 23 deputet. Po sido që të jetë, programin spari. Edhe jemi të interesuar. Ju besoni se do të mund të dakordoni një program i cili do të prekte me një program të qartë keni prezantuar që ka dallime sidomos pjesën ekonomike. Unë kam hallin se ka mundësi, s'po them që është e sigurt, që zotëri Mustafa nuk është takuar me neve pikërisht pse do të merrej vesh. Pra nuk është që ne s'merreshim vesh me LDK-n, ne nuk arrinim të takoheshim. Pra ju besoni se kur të kishit takime do të arrijë marrëveshja. Këtu është çështja. Ka mundësi që ne nuk kemi takuar pikërisht pse do të merreshim vesh. A do të ishit gatshëm edhe që të sakrifikoni postin e kryeministrit që ta merrte LDK-ja? Ne nuk mund ta diskutojmë këtë gjë në fillim, edhe do të ishte në kundërshtim me rrjedhën për cilën jemi dakorduar, por edhe nominuari i LDK-s, edhe nominuari i vetvendosës janë çështje të këtyre partive, nuk janë çështje të individëve. Unë nuk e kam propozuar vetën. Mua Visari Meri, sekretari i Lëvizjes, më ka propozuar. Unë nuk jam bërë i nominuar si kryeministër pse i thash Visarit po. Po pse votoi i gjithë Këshilli i Përgjithshëm pa asnjë abstenim. Pra kjo punë do të kthehet edhe LDK-ja. Do duhet pyetet Këshilli i Përgjithshëm edhe një herë i Lëvizjes vendosë po. Ju personalisht nuk do ta kishit problem? Nëse Këshilli i Përgjithshëm do të ishte për një qendrim ndryshe, padyshim. Tash, a ekziston hapësira për të bashkëpunuar në opozitë? Sigurisht. Ne kemi kryetarin e grupit tonë parlamentar, Glau Konjufcën, dhe kemi bashkëpunimet e rregullta sa i përket seancave të cilat vinë në Kuvendin e Republikës. Mirë po, këto takime të cilat u shpeshtuan në muajin shtator, dorë në zemër janë si koshi pas të vjelave. Filloi zotëri Hoti që ta thras shumë shpesh Dardan Sejdiun edhe Glau Konjufcën, po pasi që AKR-ja kaloi tek pani. Pra, tepër vonë, tepër pak, sido që të jetë, në opozit jemi shumë të interesuar që të koordinohemi. Çfarë lloj koordinimi mund të ketë? Koordinimi mund të jetë sa i përket temave të ndryshme në Kuvendin e Republikës. Nuk është të thënë që ta përsërisim njëri tjetrin, mund të bëhem edhe komplementar, por edhe nuk është të thënë që ta marrim vesh para ekraneve televizive se cili është qëndrimi i secilit subjekt politik. Këtë mund ta bëjmë paraprakisht seancave të Kuvendit, por varësisht prej materialit që sjell qeveria. Koordinoni me LDK-n jashtë seancave për një qëndrim opozitar përbashkët. Kryetari i grupit parlamentar për këtë gjë është. Edhe me AK-n edhe nismën kur kemi qenë, ne kemi pasur rregullisht takime para seancave. Edhe sot është e mundshme shumë që të koordinohemi për një gjë të tillë, ama është për të ardhur keq shansi i cili është humbur. Se ndoshta e ruajti pozitën e kryetarit zotëri Mustafa. Ndoshta e ruajti pozitën e kryetarit në LDK. Por Kosova po humbet kohën që nuk e ka. Vetëm ju po thoni se shansi është humbur. Ndoshta edhe kjo kospi u konvenon shumë me si jemi sot filloi fushata zgjedhore për zgjedhjet lokale dhe nuk ju konvenon ndoshta një bashkim më i madh, ose edhe dukeni publik se do të mund të keni një bashkim më të madh. Por vetë konstatuat që në fillim që ndoshta sot kjo qeveri mund ta ketë humbur shumicën dhe që sot ju mund të bëni ndoshta edhe kërkesa për mocion votbesimi për këtë qeveri. Po, parim është e mundur një gjë të tillë, por duhet ta keni parasysh se ajo nuk bën të dështoj. Sepse mandej nëse nuk gaboja 90 ditë kur s'mund bësh mocion sërish. Aty duhet jemi një çik të sigurt. Sepse
Përdresa aso kohë atyre u nevojitëshin 61 deputet, tash në nevojitën neve. Nëse mungon dikush prej neve... Por ju po thoni se s'bashkëpunuat për t'i pasur për t'a bërë qeverin, mund të bashkëpunoni tash për t'i pasur për t'a rëzuar qeverin. Po, pa dyshim që mund të bashkëpunojmë, por duhet të sigurohemi që do të kemi këta numra. Edhe unë mendoj që qeveria nuk do vije në kuvend shpesh, pikërisht se shumë rol do të ketë 61 deputet ajo në anën e saj. Unë mendoj që lëvizjave të vendosje në këto zgjedhjet e 21 tetorit do të rritet edhe më shumë në anën e Kosovës, për shkak se një numër i qytetarëve nuk kanë besuar që do të jetë ky rezultat për vetëvendosjen, dhe tash natyrisht që vetëvendosja nuk është vetëm ajo që është më e mira, por edhe ajo që është e mundshme të fitojë. Të shkojmë në një blok reklamash, do kthehemi në pjesën e dytë dhe me çështje tjera. Rubikon sonte zoti Albin Kurti, themeluesi i lëvizjes vetëvendosje. Zoti Kurti, pas zgjedhjeve, pam se kishit më tepër se më herët ndoshta takime, ishte edhe fotografia e parë, nëse mund të thuhet, me një ambasador amerikan të Kosovës, keni pas me zyrtar të tjerë amerikan. Thoni se ndryshoi, ju keni thënë se ju përkrajnë edhe për kryeministër? Një titull të tillë e kanë nxjerrur mediat, por ajo çfarë kemi thënë ne është se nuk ka më kritere shtesë që na pengojnë neve për ta formuar qeverinë dhe që ta kemi kryeministrin, për shkak se për dallim nga Vlani dhe 2014, kur thuhej që vetëvendosja duhet bëj këtë atë, të kërkoj falje, heq dorë nga dhuna, ta ndroj qëndrimin për dialogun, ka pasur një mëri kriteresh të tjera, përveç votave të qytetarëve. Tash jemi në situatën ku na trajtojnë njësoj sikurse të tjerët. Çka ndikoi? Hoqë dorë nga dhuna, Jo, kërkuat falje, besoj që më shumë të ka ndikuar populli i Kosovës. Populli i Kosovës ka vendosur ndryshe me 11 qershor dhe faktorët ndërkombëtare dëgjojnë popullin e Kosovës. Dëgjojnë se si rrah zemra e tij, nuk janë të interesuar ata të konfrontohen me popullin e Kosovës. Ata mund mos mendojnë mirë për politikanët e Kosovës, mirë, po për qytetarët e Kosovës ata dinë se duhet ta respektojnë verdiktin e tyre. Po nga ju kërkuan më tepër përgjegjësi tash me këtë fuqinë të madhe politike që e keni për shkak të votave? Po, ne edhe jemi të interesuar që në qeverinë e ardhshme sa më para aq më mirë, dhe unë besoj që shpejt sikurse duan optimistët, ne duhet të jemi të parashikueshëm, për shkak se kur je opozit, ti duhet të jesh kreativ dhe ta befasosh pushtetin. Në çka që kur je qeveri, edhe kjo vlen edhe për qeverisit tona komunale tash, në ato shumë komuna ku do të fitojmë, duhet të jemi sa më të parashikueshëm, për shkak se duhet të lidhemi me qytetarin në varësi të zotimeve që kemi bërë dhe realizimeve që do të pasojnë. Nocioni interesant që po përdorni, parashikueshëm. Çka që të mos kem frikë se nëse ju vini në pushtet do të mund të ketë ndonjë përmbysje të madhe? Na shpjegoni si po e mendoni të parashikueshëm. Përmbysja është kur ne vim në qeverisje. Po, dhe mandej se çka do të bëjë lëvizja vetëvendosje, mund ta lexoni në tekstet e vetëvendosjes. Nuk do të ketë asnjë gjë që do të bëjmë e nuk e kemi shkruar tashmë. E nuk e kemi thënë tashmë. Për dallim prej këtyre politikanëve të tjerë që shumë pak shkruajnë, e mandej në fakt këta janë të paparashikueshëm. Po mirë, po këto të shkruar i keni pasur edhe më herët, dhe tash po thoni se me këtë fuqi ka nevojë që të jeni më të parashikueshëm. Jo, ne gjithmonë kemi qenë të interesuar që të jemi të parashikueshëm. Çështja është se kemi qenë larg fitores në zgjedhje. E kësaj radhe tash jemi etabluar si partia më e madhe në vend, si partia e parë në Republikë, me 32 deputet dhe unë jam i bindur që qytetarët e Kosovës do ta shohin se imazhi i vetëvendosjes që është krijuar është në masë të madhen i keq kuptim, i keq interpretim, shpesh herë dashakeqësh, nga një herë ndoshta edhe mos kuptim, por lëvizja vetëvendosje është ajo çfarë thotë e shkruan. Tash nuk është e thënë që do bëhet çka thotë secili antar, ne nuk jemi sekt formal. Sekt formal unanim. Ne jemi lëvizje masave, organizatë popullore, ku
njerëzit mund të kenë edhe qëndrime individuale, por programin 100 pikësh, alternativa qeverisë, 40 prioritetet e Republikës, tash zotimet për komunat që po i bëjmë me këto 100 masat e shpendametit në Prishtinë dhe të tjerat si programe lokale, teksti jon i tanishëm është qeverisja jonashme. Dhe me që ju po përgatishit të ishit edhe në këtë qeveri dhe kishit këto takime, a ka pasur ndonjë kërkesë specifike, sidomos nga Amerikanët, ndaj jush në qovë se ju do të udhëheqni me qeveri? Ata kanë thënë që për neve është i rëndësishëm sundimi i ligjit. Këtë e kanë përsëritur disa herë. Pra ata kanë vënë theksin të sundimi i ligjit. Ne kemi vënë gjithmonë theksin të sundimi i ligjit së bashku me zhvillimin ekonomik dhe me politikat sociale. Unë nuk kam pa dallime në parime, në vlera dhe në interesa. Si kanë përmendur fare çështjen e bashkimit kombëtar, fare dialogun me Serbinë? Shikoni, përderisa ne duam që bashkimi me Shqipërinë, bashkimi kombëtar të ndodhë në mënyrë paqësore, demokratike, mbas edhe me ndërrim të kushtetutës, po me ndërrim në mënyrë kushtetuese, duke respektuar kushtetueshmërinë, nuk ka askush se si tjetë kundër. A ju kanë hapur sistem? Asnjë kushtetut nuk është as Bibla as Kuran. Kushtetutat ndryshohen. Por është çështja e ndryshimit të kufive në Ballkan, të cilën e ka kundërshtuar, sidomos SBA-ja. Nuk ka, besoni, unë shumë më tepër gjej kundërshtar të bashkimit kombëtar të shqiptarëve tek disa shqiptarë, sesa tek ndërkombëtarët. Ata rastisin ta bëjnë një pyetje. E marrin përgjigjen, vazhdojmë temë tjetër. Nuk ka kurfar insistimi kundër saj, sepse edhe një herë po e them, përderisa këtë e synon në mënyrë paqësore dhe demokratike, në fakt janë ndërkombëtarë që do të dilnin keq po të bënin trysni tek ne. E para, e dyta, do s'keni pasur thoni trysni. Absolutisht. E dyta është që kur ndon vlera, interesa, edhe parime të përbashkëta, cili është kuptimi që të mendosh se nuk do të merresh vesh. Nuk do të mund të akordohesh. U kemi thënë të gjithë ambasadorëve, nuk jemi të interesuar që ta befasojmë as Bashkimin Evropian, as NATO-n, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jemi të interesuar që të befasojmë kriminalet. Çka do të mund të ishte ky befasimi për NATO-n, për SBA-n, për Bashkimin Evropian? Po jo se lëvizja vetëvendosje mos ka ndonjë farë plani të fshehtë se çka do të bëjë një ditë kur do të jetë në pushtet. Ne kemi siguruar që nuk ka gjë të tillë. Përkundrazi, ne jemi këta që jemi, këta që dukemi, këtë që bëjmë, këtë që themi, këtë që shkruajmë dhe unë besoj që marrëdhëniet tona kanë ndryshuar në mënyrë cilësore dhe kjo është bërë për shkak para së gjithash vullnetit të qytetarëve, si një vullnet i përgjithshëm për ndryshime. Mos harroni, në këtë fushat, për atë që kanë quajtur dhunë, me që e dim se edhe në kuvend Kosovës, kur dilnin para kamerave, kur hudhej gazi losjellës, shpesh e kanë përmendur edhe atë nxjerrjen nga vetura të grupit që ishte me Dardan Mollisajn, pra dhe përmendet shpesh si akt dhune nga lëvizja vetëvendosje. Edhe për këto tema keni diskutuar? Nëse synohet fuqishëm bosnjëzimi i Kosovës, ne nuk mund të garantojmë qetësi. Por përderisa synohet zhvillimi dhe progresi në Kosovë, ne jemi bashkëpunues dhe shumë konstruktiv. Pra, Republika Serbe në Bosnë kanë nisë asociacioni i 14 komunave me 28 prill 1991. Ashtu ka filluar. Me 9 janar 92 e shpallin pavarësinë, me 28 shkurt 92 e bëjnë kushtetutën, me 14 dhjetor 95 në Dayton, Ohio e morën njëjë ndërkombëtare. Jo, ne të marrë nuk jemi. Ne nuk jemi aq naivë. Edhe pse serbët në Kosovë janë shumë më pak numër. Po. Edhe ajo çfarë ka shqiptarët janë shumë më të madh. Debati për zajednicën me ambasadorët, a din kur përfundon? Pasi t'ua themi këtë fjali, me datën 23 dhjetor të vitit 2015, gjykata kushtetuese publikon vendimin e saj. Thot, secili prej 7 kapitujve të zajednicës nuk është në përputhje me 23 në gjithsejt Kushtetutës Republikës Kosovës. Dhe a dini çka? Të nesërmën asnjë protestë serbëve të Kosovës. Kur ju them kështu ambasadorëve të huaj, kalojnë temën tjetër. Po, një notë proteste e Beogradit, mirë po, Beogradi nuk të njeh. Asnjë letër proteste nga Graçanica,
as nga Ranilugu, as nga Leposavici, as nga Gorazhdevci, as nga Shtërpca. Pra as një sërb nuk e bëri as një letër proteste, se lere më një protest për vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe ju besoni se tash është Nuk në është rregull? projekti i sërbëve të Kosovës fare ky. As dëshirë, as plan. A mund të implementohet i tillë siç është i krehur nga gjykata kushtetuese? Ja, ka vdeka e zajednica. Nuk, as Beogradi s'është interesuar për zajednicën. Tash kur zajednicës ja heq bërthamën që shka vendos gjykata kushtetuese, atë se dënas Beogradi më. Prandaj ta ka nisur një dialog të brendshëm atje, edhe keni vrejtur çka po thot Daçiçi tash. Daçiçi po thot e duam zajednicën jug Tibrit. Tash ata e kanë planin. Ministri i punëve të jashtme të Serbisë praktikisht ka heq dorë nga zajednica 25 gushtit 2015. Veç në Kosovë ki disa zëra që thonë duhet të implementohet. Në Serbisë po e lip më kush, serbët e Kosovës kanë bërë protestë. Daçiçi ka thonë zajednicën jug Tibrit, kjo është këti të gjodhash. Por kjo do t'i binte edhe një rinegociim për të kthyer diçka që u hoq nga gjykata kushtetuese. Këtu e keni një njeri që vrapon. Ky është presidenti aktual, i cili është shumë i interesuar që ta ketë edhe ai një ulse dikun në një tavolinë ndërkombëtare. Sikur zotëria Haradinaj, i cili vdiste për këtë ulsën e kryeministrit, edhe ai vdes për një ulsë atje dikun një tavolinë ndërkombëtare, e çka duhet me lëshu pe, nuk çango. Ju besoni se do të rikthehet sërish asociacioni me tepër kompetenca seç tha gjykata kushtetuese duhet ketë? Unë besoj që ka rrezik për shkak të këtij gulshimi të presidentit aktual që me çdo kusht të takohet e të bëj marrëveshje me fuqinë e Serbisë. E përmendëm dhe doja t'ju pyesja ideja për ekipin e unitetit nga presidenti Thaçi. Ju besoni se mund të funksionoj, do t'i bashkoheni, si do të cilëni? Do t'i jesh një njeri i unitetit që të bësh ekip të unitetit. Njeri u përqarës ekip të unitetit s'bën dot. Pra, nëse ka ndonjë person i cili nuk ka as kredibilitet personal, as legitimitet publik e politik që të bëjë ekip unitetit, atëherë është presidenti aktual. Nëse dikush do të më pyeste mua se kush nuk mund të bëjë ekip të unitetit, do të thosha që është ky njeri. Dhe si do të duhet shkoj tutje me dialogun me Serbinë? Pra, ju nuk do të bashkëpunoni për ekip uniteti? Po, me diçka që do të mund të tingëllonte ironike, le të përgjigjem kësaj. Serbia ka nisë një dialog brendshëm. Serbia e ka lansuar idenë e ndryshimit të kushtetutës së saj. Le të mos i përzihemi Serbisë në punë të brendshme. Le të mos bëhemi si Serbia që na përzihet neve në punë të brendshme. Serbia po dëshiron të diskutojë çështjen e Kosovës. Le ta shohim çfarë rezultati do të ketë ai dialog. Pse ti përzihemi ne aty? Të presim derisa të dimë. Ndoshta duan ta heqin Kosovën nga preambula. Ka pasur zëra se duan ta fusin zajednicën në preambul në vend se Kosovën. Kosova është në fjalinë e dytë të preambulës kushtetutës serbe. Pra, nëse ata kanë filluar në debat të brendshëm, në sinqeritetin dhe seriozitetin e cilit unë nuk besoj, sepse keni pa argumentimin e Vučićit. Vučići tha kështu, tha, duhet ta diskutojmë çështjen e Kosovës sepse le të bëhemi realist, në Shtim edhe në Malishev s'mund kthehemi më. Aha. Po si përmendi më shumë i sërbë. Po, jo, do të thënë, kjo politika e jashtme e Serbisë, gjithmonë ka qenë militariste. Nuk mund kthehemi në Malishev edhe në Shtime. Ai fliste si general i ushtrie. Është NATO-ja aty, nuk mund kthehemi. Prit pak. Në anën tjetër thotë duhet të pajtohemi, duhet të merremi vesh, duhet të shikojmë përpara ka integrimit evropiane, sepse në Shtim edhe në Malishev s'mund kthehemi. Po si besoni se do të zgjidhet? Ju besoni se ka filluar një klim krijohet në Serbi që duhet përfundimisht të hesin dorë nga Kosova apo të mbajnë diçka ose ta ndajnë Kosovën? Ai e ka parë gulshimin e Thaçit. Ai e ka parë se ky është sikur peshku në zall pa dialog. Edhe ai dëshiron që të fillojë një dialog sepse e din se me këtë njerëz do të mund të përfitojë. E para. E dyta, ai dëshiron të krijojë përshtypjen te Bashkimi Evropian se do të mund të merret me çështjen e Kosovës pa ballafaqime të kaluara. Pra e kundërta e tezës së Sonja Biserkos dhe Natasha Kandiqit. Sonja Biserkos dhe Natasha Kandiqi e kanë tezën që Serbia rregullon marrëdhëniet me Kosovën nëpërmjet ballafaqimit me të kaluarën. E Vučići është antiteza e kësaj. Vučići thotë që do të mund të rregullojmë marrëdhëniet me Kosovën, të normalizohemi duke u marrë me të ardhmen që do të shkojmë në Evropë dhe me të ardhmen e pamundur të kthehemi në Shtim edhe në Malishev.
Po, jo duke ballafaquar me të kaluarën e Serbisë. E në këtë antitezë, në krahasim me Biserkun edhe Kandiqin, të Vučićit, këtu thotë që është i gatshëm. Ky është problemi jonë që kemi si shtet. Dhe ku do të mund të na çojë dialogu? Po dialogu është mirë të mos rifilloj pa u parë një herë çfarë u bën këto 6 vite. Unë besoj që neve na nevojitet një konsenzus nacional, jo ekip uniteti. Duhet diskutojnë edhe Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, edhe Parlamenti i Kosovës, edhe shoqëria civile, edhe viktimat. Si do të mund të organizohet? Një konsenzus për raportet tona me Serbinë. Si do të mund bëj? Po këtu një rol kryesor duhet të kenë qeveria edhe Parlamenti, por kurse si ky president. Ai nuk bën ta bëj këtë. Dhe një gjë tjetër këtu e rëndësishme është se ne kemi nevojë për një dialog me Brukselin për çfarë dialogu të ardhmë me Serbinë. Nuk mund të ecim ashtu se këto 6 vite nuk ndodhi asgjë. Kishte shumë investim, tepër pak rezultate dhe një farë mënyre normalizimi i marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, jo që nuk i ka normalizuar marrëdhëniet, po e ka normalizuar Kosovën. Ne kemi nevojë për një qasje krejtësisht ndryshe dhe unë do të isha shumë i interesuar që edhe ta hulumtojmë pak me një komision hetimor parlamentar se si erdhëm tek Farzahetnice. Se shumë mirë që me protesta e peticion e gjykatë kushtetuese hodhëm poshtë, po si erdhëm këtë drejgje. A bëhet që 16 vjet pas përfundimit të luftës përfundojmë Zahetnicë? Do të ndërmend iniciativë konkrete se të një farë formohet ky hetimi komision? është i nevojshëm. Lëvizjave të vendosje ka konsideruar edhe me marrëveshjen e 10 shtatorit 2014 për punën e Vlanit, por edhe në fushatën zgjedhore që kemi nevojë edhe për komision hetimor parlamentar për Zahetnicën, sikurse edhe për disa prej privatizimeve të egra neoliberale në Kosovë. Unë nuk besoj që ka pasur mjaftueshëm transparencë, nuk është rastësishme që disa marrëveshje shumë të rëndësishme nënshkruheshin kur kuvendi ishte në pushim. Kur gjysma e deputetëve ishin Bregdetin shqiptar, këta nënshkruajnë marrëveshjen nëpër Brukselën e për Vjenë. Aty ka nevojë për një hetim e hulumtim. Çështja Rikallon. Një ministri i bujqësisë, i cili kishte disa që pretendojnë se ai ka qenë maltretues, ka qenë në uniform, ka bërë krime gjatë luftës, dhe ana tjetër, edhe ai madje që deklaroi se ka bashkëpunuar edhe me ju në kanë si bashkëthemelues, pastaj edhe ishte në një bord me Shpend Ahmetin, me Ilir Dedën. Them drejtën, këto arsyetimet e tij mu po më bëjnë dyshoj edhe më shumë të. Ai, po ta kishte ndërgjegjen e pastër, do të thoshte, unë i thras në ndërtesën e qeverisë Republikës Kosovës të gjitha ato familje dhe ata qytetarë që dolën në storjen e KTV-s, që të bashkëbisedojmë hapur, sepse e kam ndërgjegjen e pastër para shqiptarëve në kohën e okupimit dhe në kohën e luftës. Mënyra se si ai provonte të imagjinonte fije kashte ku kapet, tek unë e bën edhe më dyshim, thënë drejtë. Por ai mund të mos ta ketë ndërgjegjen e pastër, por edhe të ketë bashkëpunuar me njerëz. Po, po tash po tregojnë çfarë bashkëpunimi ka mund të bëjë, s'ka kur bashkëpunimi. Do të thonë, mënyra se si përpiqej të nxirrej në përputhje me disa dëshira të PDK-s, të zyrtarëve të PDK-s, që nuk çojnë kokën fare, a ka bërë ky njeri krime ajo që e kanë qeveri, e kanë votuar. Por vetëm se si mund ta dëmtojnë vetvendosin me këtë njeri, tek unë e bën edhe më dyshimt ministrin Rikallo. Nëse kam pasur një herë dyshim, tash kam 2 herë dyshim. Edhe është mirë që prokuroria ti vazhdoi procesin duke hetuar këtë rast, duke dëgjuar të gjitha dëshmitarët, të cilët dorën zemër dhanë edhe hollësi për këtë gjë. Unë u befasova shumë kur kryeministri Haradinaj tha e kam pyetur AKI-n, prokurorinë dhe policinë, s'kan asgjë për Rikallon. A do të thotë kjo që ka njerëz për të cilët ka dëshmi, po ja që nuk veprohet, por ky nuk qenë kanë mesin e tyre. Si them, kjo është edhe padituri e madhe, kjo është edhe ignorancë e madhe. Në farë mënyre këtë nuk mund thuash që është malicioze kur përballesh me një lloj ignorance, me një lloj paditurie të tillë. Si mundet një kryeminist të thotë që i pyeta, i dëgjon lajmet, shikon dëshmitarët, dëgjon dëshmitarët dhe pastaj thotë, ja, prokuroria, policia edhe AKI-ja më thanë që s'ka gjë për të. Domethënë aty pas ka njerëz për cilët ka, po ja që nuk dalin. Kjo është e tmerrshme. Sa i përket asaj që ka thonë ai ka thonë që ka marrë pjesë në një konferencë ku është themeluar Kani. Për qenë sakt, Kani është themeluar në 97, jo në 2003.
Kur kam dalin rrëm pej burgut, në dhjetor është themeluar në është themeluar 97. pej aktivistëve ndërkombëtar, të cilët i kanë Kush e ka mbështetur themeluar? Alice Mead. Atëherë është quajtur Alice Mead, nga Portland, Maine, nga Shteti i Bashkuar të Amerikës. Kush është ky? Alice Mead është shkrimtare, është piktore, aktiviste e drejtave të njerëzit, e ka bërë një film të jashtëzakonshëm dokumentar të shkurtër vetëm 16 minuta mbi shpërbërjen e Jugosllavisë edhe Kosovën. Edhe kur e kam pyetur Alice, i kam thënë si u angazhove për Kosovën. Ajo ka ardhur vitet e 90-ta ka filluar që të vinë në Kosovë. Tash është me shëndet shumë keq. Si e angazhuar për Kosovën? Ajo më tha, u interesova për Bosnjën, sepse u bën lajme gjithandej shumë e famshme Bosnja edhe Kroacia. Kur e vëzhgova me vëmendje situatën e Bosnjën, Kroaci edhe zhvillimet e luftës atje, konkludimi ishte ky, tha, nuk ka mundur të filloj këtu. Ky problem ka nisur diku tjetër edhe e gjeta Kosovë. Mandej ka shkruar një roman për fëmijë, Vajza nga Kosova e kështu me radhë. Aty kanë qenë edhe Fran Pivi, ka qenë David Hartsow, Michael Beer, kanë qenë plot aktivist kryesisht amerikan, të cilët po edhe evropian, të cilët i kanë mbështetur demonstratat tona të 97-s. Mandej gjatë luftës, Cili ishte programi i ka qenë rrjeti i aktivistëve, një organizatë shumë jo formale e 97-s, Kosova Action Network. Që atëherë ju keni qenë aty? Jo, unë kom qenë Union Studentëve. Po ata nga jashtë e mbështetëshin vetëvendosin, vinin protesta. David Hartsow ka marrë pjesë, Non-Violence International ka marrë pjesë në protestën e 1 97. Por ka pasur vetëvendosin, thotë. Atëherë s'ka pas vetëvendosin. Gabim, falni. Protestat të studentëve. Protestat e studentëve. Po, ata është në fushat, tash vetëvendosin. Numri 10. Edhe por mandej janë marrë me dokumentimin e krimeve gjatë luftës e kështu me radhë. Por kur kam dalur në Pejburgut, kam mbaruar studimet atëherë. Pra është zyrtarisht i regjistruar si organizat. Për zotin nuk e di në Shtetet e Bashkuara të Amerikës a ka qenë regjistruar ajo, po kanë qenë, ne kemi shkuar në mbledhje. Është quajtur kan, po Kosova Action Network, po. Ja, nuk e kam shpikur këtë emër. 97. Jo, nuk e kam shpikur këtë emër. S'ka ndodhi me 2003. E në 2003-ën, në 2002-ën kemi filluar që të rivendosim kontaktet. Këta kanë bërë shumë fushat për lirimin tim nga burgu. Me iniciativën tuaj. Po, me iniciativën time. Rivendosje kontaktin. Po. Edhe spare kanë qenë, si me thonë, falendrimet e mia. Unë prej burgut kam shkruar me Alice Mead, kam shkruar disa letra nga burgu, për leximet që bëja në burg, se gjëra politike nuk shkruaj dot ato, se masnej nuk ta çojnë letrën fare. Edhe kam filluar që të shkruaj letrat që t'ju falenderohem për punën që kam bërë për neve të burgosurit politikë që ishim në Serbi e kështu me radhë. Dhe kemi ardhur në përfundim ta riaktualizojmë në Kosovë edhe një herë kanin. Edhe kani e kemi quajtur ri-energjizim i kanit në një konferencë që është mbajtur në Grand Hotel prej 8 deri me 13 korrekt vitit 2003. Edhe aty kemi ftuar me regjistër organizatat shoqërisë civile. Si u ndodh aty rikallo? Po nuk e dija ka qenë rikallo aty. Unë sem i sigurt. Mos më kujtohet ai. Po nuk e përjashtë, ja, s'më kujtohet. E keni njohur më herët? Ja. Unë nuk më kujtohet rikallo. Po prandaj kam thënë atë tekstin që kam shkruar se e shumta mund të ketë marrë pjesë aty. Mu nuk më kujtohet ai. Po kanë qenë. Por s'ka drejt thotë se është bashkëthemelues i kanit? Nuk mund të thotë se është bashkëthemelues. Ata kanë qenë mesafer. Ne kemi pasur bordin tonë të drejtorëve, bordin menaxhues. Në atë kohë kanë qenë për shembull në udhëheqjet e kanit kanë qenë Linda Gusia, Dardan Velia, Gjeneza Budima, Elir Hoxha, Shivon Kliri, domethënë këta. Në bordin këshillues kanë qenë Sonja Biserko, ka qenë Alice James, ka qenë Isa Blumi, ka qenë Besnik Pula. Domethënë nuk ka mund, nuk është kur fare themeluese. E keni njohur më herët nga kjo kohë që po flasim tash? Jo, për herë të parë, unë këtë fytyrën e këtij njeriu për herë të parë e pash kur thanë që u bë ministër. Ose që po tash ka punuar në KQZ. Nuk më kujtohet më pat. Fare. Ja, nuk. Kur janë zgjedhjet, unë jam fushat, nuk shikoj televizor. Pra ju s'kan kur far drejtet ju lidhin me të. Jo, por nuk kanë kur far drejtet. Ajo është kot, unë po them, për mua, po të heshte ky, do të ishte më pak i dyshim. Se sa kështu, Shpendameti, Ilirde, ky në shoqëri civile,
me siguri është takuar me plot shqiptar, po shumë interesant, i përmend vetëm opozitarët. Unë jam i bindur që në përkësi bordesh, nëse pas ka qenë aktiv kështu, është takuar edhe me këta politikanët që tash janë në pushtet e dikur kanë qenë shoqëri civile. Pa ata nuk i përmend. Dhe ju do të vazhdoni të kërkoni që këtë shkarkohet? Patjetër. Unë mendoj që është e domosdoshme këtë shkarkohet. Çka nëse nuk shkarkohet? Po, besoj që po e merr përgjegjësinë, jo, po e merr përgjegjësinë qeveria, po identifikohet. Po bëhet qeveria rikallo. S'është si në kohën e... Kjo nuk është veç, tash nuk është veç qeveri Haradine, tash është qeveri rikallo. Si e kishte ky Jablanovici. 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 Nuk është njësoj situata? Jo, mendoj që për disa gjëra është edhe më keq, për tash ka një hetim. Për dallim prej rastit të parë, kur deklarata e Jablanovicit ishte live në akustik, e shihje, domethënë drejt për së drejti, e gërsira i quante aktivistët tonë, sidomos familjarët të pagjeturve, domethënë aty e ke po drejt për së drejti, nuk ka pas nevojë për prokurori, këtu ke disa dëshmitar që tash i dëgjon prokuroria, tash ka një farë procesi tjetër. Por derisa zhvillohet ky proces, ky do duhet shkarkohet. Ta shohim se çfarë duhet bëjmë e çfarë mund bëjmë. Sot filloi, dhe kjo intervistë është rastësore, s'është që ka filluar fushata elektorale, me që kanë ftuar gati 2 javë më herët, ishit në Prizren, pse vendosët ta filloni fushatën nga Prizreni? Ta shumë po ja përshtypjet e mia, se nuk e di pse është marrë ky vendim, ju them drejtën, se nuk kam qenë mbledhjen e shtabit të zgjedhor, vetvendosur kur është vendosur. Por besoj që pas kryeqytetit, ku ne duhet fitojmë sërish këtu, Prizreni është qyteti më i madh i Kosovës dhe për shkak të peshës së tij historike, kulturore është shumë i rëndësishëm. Le të mos harrojmë që edhe në vitin 2014 fushatën e kemi filluar në Prizren, sepse në 2013 në fund kishim fituar në Prishtinë, dhe me qenë se na u përsërit numri 35 në këto zgjedhje të 11 qershorit, mirë i bie që ta përsërisim këtë fillim fushatës, sikurse në 2014, të korrigjojmë disa gjëra që janë bërë më herët. Sa komuna prisni që do t'i fitoni? Kemi dalur si parti në 10 komuna të parët, në Prishtinë, Vushtrë, Mitrovic, Kamenic Dardon, në Gjilan, 11 qershorit, në Viti, në Ferizaj, në Kaçanek, në Hantelezit, dhe 6 komuna tjera, kjo është krahasuar me të tjerët si koalicione, dhe në 6 komuna të tjera, nëse të tjerët i zbërthejmë në për parti politike. Unë besoj që është e pritshme që minimalisht në këto komuna të jemi në balotazh, minimalisht, është e pritshme. Sa do të fitojmë, unë besoj që është vështirë të parashikohet, por është e pritshme që të fitojmë së paku këto 10 komuna ku jemi të parët, edhe nëse të tjerët janë në koalicione. Pra, edhe nëse na bëhen bashkë të tjerët kundër nesh, ke bie që pak a shumë ne kemi gjasa të fitojmë edhe kundër të tjerëve, dhe ne shpresojmë më të mirën, do të punojmë, thua se nuk është kështu siç po them unë, pra do të punojmë shumë në mënyrë që të mbajmë këtë rezultat, por në anën tjetër jam optimist që edhe numri i madh i qytetarëve të cilët me 11 qershor për pak kanë vendosur që të mos na japin votën neve, tashmë nuk kanë dilema që me 22 tetor ta bëjnë një gjë të tillë. Deri tash kishit vetëm Prishtinën dhe në Prishtinë po rikandidohet zoti Shpend Ahmeti, vetëm 2 ditë më herët Partia Demokratike e Kosovës ka dërguar në prokurorinë speciale kallëzim penal ndaj zotit Ahmeti, ndaj drejtorit të urbanizmit, ish drejtorit Libor Naliu, ish drejtorit inspektoratit Sali Zyba, zotit Ismail Kokaj, si dhe zotit Dardan Mollishaj, për dhënien si që kanë shkruar ata të lejeve të paligjshme. Ata po e dinë që nuk e kanë mbështetjen qytetarë dhe tash llogarisin në instrumentet shtetërore të cilat besojnë që e kanë ndikimin e tyre përmes ndërhyrjes së tyre sistematike. Por ata kanë prezantuar edhe fakte ku thonë se lejet janë dhënë kundërshtim me planet rregulluese, planet urbanistike. Unë nuk i di hollësitë e atyre gjërave, po unë besoj në shpjegimet e drejtorëve tonë dhe të Shpend Ahmetit se aty nuk ka kurrë baze për insinuatat që më na i bëjnë. Ju besoni se është politike, s'ka asgjë? Po, një parti politike bën këtë gjë, edhe
sistemi Keni drejtësisë. bërë ndaj Isa Mustafës dhe ai po thotë se asnjë s'ka dalë aty. Po tash ne kemi sistemin e drejtësisë të kapur. Pra, unë besoj që sistemi i drejtësisë, gjyqësori në Kosovë, prokuroria, nuk ka vepruar ndaj zotëri Mustafës, për shkak se ai ishte në qeveri. Ju e dini që edhe ndaj... Jo se s'ka bazë. Ja, besoj që ka bazë. A din ku është baza? Dalim prej kësaj ndërtese dhe shikojmë qytetin. Mërshme, gjungëll në asfalt. Shumë kush po ka vrejtje edhe tash, kur po dalim qytet edhe pas teorisë se vetëvendosjes se vërtet ne kemi marrë pushtetin pak vonë në Prishtinë, në 2013. Është desh më herët. Po edhe vetëvendosja kishte qenë mirë po të formohej para 2005, ç'a të bëjmë? Jemi ku jemi, po nuk besoj. Arsitimi sikur ti isha më herët, por po, tash 2013 keni keni pasur. 2013 mas 14 vjetëve. Dhe unë jam optimist që me 20 qytetor këta do ta marrin përgjigjen e qytetarëve, jo përgjigjen tonë. Për punësimin e qindra militantëve, po ashtu kanë bërë konferenca shtypi, i kanë publikuar me ambjera. Ata janë minimumi për të cilën sarrin të qeverisë është dot. A dini ju që prej dikundre 700 veta... Kontrata mbi vepër me qindra vetë? Po, nuk janë me qindra, por... Rreth 400, sipas PDK-s. PDK-s, dhe disa partive tjera. Sipas PDK-s në Kosovë kemi 200.000 vendet punës tashmë. Askush nuk ka nevojë të shkojë nga vendi. Sa janë që i di? Sipas PDK-s, na jemi në Evropë tash. Sa janë sipas jush militant nuk e di, militant nuk e di. Na militantë kemi në organizatë. Shumica dërmuese militantëve tonë zgarojnë fare. Besoni, nuk garojnë militantët tonë, punojnë në organizatë. Por ata të cilët janë anëtarë të vendosjes, ata që janë anëtarë të vendosjes aty, tash punësimet që janë bërë në komunë do të ishte pa drejt nëse dikush nuk punësohet vetëm se është i vetvendosjes. Ama drejtorët tonë, disa kemi dëgjuar edhe nga të tjerë, edhe nga PDK-ja, edhe nga LDK-ja, është një arsyetim që japin zakonisht partitë politike. Shikoni, nuk them që formalisht ndaj fjali nuk përputhet. Edhe ndaj anëtarë i PDK-s mund të thotë nesër do të linë dielli, unë pajtohem me këtë gjë. Nuk thamë ata që ata s'ja qellojnë bashkur. E para, e dyta varet motivi pse e thot. Ta zëm. Është çështja po përzgjedhën pikërisht pse janë vetvendosjes për të punësuar. Ta zëm. Sopata është e mbret. Mund thotë edhe vrasës Serek edhe Bujku. E keni thënë për figurë edhe më herët. Varet me motivin. Apo ndikon këtu më tepër fakti se janë mund të jenë edhe profesionistë, por shumë më mirë bëhet CV-ja nëse janë. Ja, shikoni qeverinë, shikoni qeverinë ç'a bëjnë ta. Ama drejtorët tonë nuk kanë mundur të bëjnë shumë punë pa këta njerëz të cilët janë minimumi i minimumit me kontratë me vepër kudo që janë. Do të them që në sistemin tonë është shumë vështirë që ta hedhësh dikën nga puna. Kur e ke edhe sistemin e drejtësisë të kapur, atë ta kthen gjyqin punë. Prej 700 vetëve sa janë në administratën komunale në Prishtinë, rreth 700 vetëve, me sa diun, as 5% nuk i ka hedhur nga puna qeverisja jonare. As 5%. Kurti mund të jetë arsyetim edhe nesër nëse bëni qeverinë dhe pastaj vetëm anëtarët e vetvendosjes punësohet, ju thoni nëse s'po mund të punojnë me këta shkrim. Shumica atyre që janë punësuar nuk janë vendosës. Sepse ka shumë punësime aty tash. Në sistemin e përgjithshëm komunal ka shumë punësime, por ka edhe këto lëvizje vendosje. Këto punë të mira që janë bërë, nuk mund bërë me atë që ka qenë 14 vjet aty. Ai ka në konflikt interesi me të ndihmu ty. Ai të saboton. Po mirë, vetëm edhe mund të jetë paragjykim që secili që është vetvendosje pas ka qëllim sabotimin se saboton edhe Prishtinën, qytetin ku jeton. Po, ai e saboton Prishtinën, po nuk po e ka shumë gale për shkak se në numër i konsiderueshëm këtyre njerëzve nuk po çojnë kokën për shërbimet publike, por vetëm për pagën edhe për mirëqenien e tyre familjare. Me këtë mund të themi se vetëm nëse je vetvendosje ja do të mirën Prishtinës dhe i devotshëm. Ja, nuk është e vërtetë. Neve na ka Shpenda Metin edhe lëvizjen vendosje i kanë votuar e do t'i votojnë gjithnjë më shumë edhe njerëz të partive tjera. Visar Korenica, kandidati i lëvizjes vetvendosje për Aovecin, u citua shumë një status i tij, qyqar ko mbi ju herët avon do të zhukën nga bota, ashtu siç ka ndodhur me të tjerët si ju për Izraelin. U përfol, siç e thash, kishte edhe një prononcim të ambasadës izraelite për këtë. Po, nuk u mor ambasadori me këtë gjë nga ambasada izraelite në Beograd. Unë besoj që kjo deklaratë është e gabueshme. Unë besoj që kjo deklaratë është e padrejtë. Edhe ne kemi qortuar
kandidatin tonë. E keni shërtuar? Po, padyshim. Si? Por në mbledhje, në takime, në kontakte me të. Mjafton me shërtim? Po tash po e vazhdoj fjalin, tash ai kur nuk do ta përsërisë një gjë të tillë. Ai ka shprehur keqardhje dhe pendes. Ai ka sqaruar qëndrimin e vet, se ai është kundër sionizmit, po kurse se antisemit, madje ai është kundërshtar i antisemitizmit dhe ka thënë se një qëndrim të tillë, një deklaratë të tillë e ka bërë nga zemrimi momental dhe se nuk mendon më ashtu. Unë besoj në përmirësimin e njeriut. Edhe unë besoj që Po besoni më tepër nëse qëlloni vetëvendosjes apo të tjerë që janë jashtë vetëvendosjes? Jo e besoj të tjerët. Edhe jo vetëm kur vim vetëvendosje. Por Visar Korenica këtë e ka bërë para shumë kohe, do ta shihin në fushatin e tij, absolutisht nuk do të ketë asgjë të ngjashme dhe ne kërkojmë ndjes që qytetarët e Kosovës, qytetarët e Izraelit mund të jenë ndjerë të ofenduar me këtë gjë, me të drejtë. Por në të njëjtën kohë jemi të interesuar që të bashkëpunojmë me Izraelin për njohje nga Izraeli, por edhe për investime ekonomike nga Izraeli. Lëvizja vetëvendosje është e interesuar për investime ekonomike nga Izraeli në Kosovë. Edhe unë nuk mendoj që kur një njeri e pranon gabimin, sigurohesh që nuk e përsërit, shpreh pendes, do duhet sillesh thosë asgjë nuk ndodhi. Prandaj ai do të vazhdoj të jetë kandidati ynë në komunën e Ravicit. Edhe do të fitoj. Zoti Albin Kurti, ju falenderoj shumë për intervistë. Falenderoj shumë ju. Pasi. Ky emision mbështetet nga Birapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Perutnina Ptuj.